jam në studio për të folur për një çështje që është mjaft e rëndësishme për neve, siç është shëndeti mendor, mënyrën se si trajtohen shëndeti mendor këto dhe shumë çështje të tjera. Me mua në studio është psikologa Linda Mihali Fazliu. Linda, faleminderit shumë që pranuat që t'jeni pjesë e Infodesk. Faleminderit Dilza, faleminderit dhe për juve, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Linda, neve bëm një hyrje të treguam se çka do flasim sot për shëndetin mendor, mënyrën se si do të qasemi gjatë gjithë jetës shëndetit mendor, po apo bëhet sa duhet, apo munohet sa duhet që në Kosovë të kemi një shëndet të mirë mendor. Janë vedisu njerëzit që të trajtohen për këto tema që me një periudhë caktuar ka qenë edhe një farë lloj tabue nëse ti shkon te psikologu ose psikiatri, që trajtohesh për problemet që ti e ke ndje vazhdimisht. Është e vërtet, Dilza, në Kosovë shëndeti mendor ka arrit goxha mirë, por tani i ka dy anë shëndeti mendor për momentin, i ka edhe këtë anën pozitive dhe anën negative. Anën pozitive e ka që i kena doktora shumë të mirë, për fat të mirë, Kosova ka shumë psikiatra të mirë, ka psikolog klinik shumë të mirë, por është dhe pjesa ana negative se njerëzit janë pa informuar për me shku të psikiatri ose të psikologu, janë pa informuar edhe kjo pjesë mungon shumë, por shpresoj se në të ardhmen të bëhet mirë se na jena çdo ditë të punu për këtë pjesë, që njerëzit mi vedisu sa më shumë. Po Linda, vrehet një rritje të numrit njerëzve që shkojnë e lirshëm të psikologu, trajtohen për çështje që ata i prekupon, për shembull, qoftë edhe ankthi gjatë natës, ose edhe problemet pas lindjes, që shumica e femrave se e kalojnë këtë periudhën e pas lindjes, që është depresive, që më herët ka qenë shumë vështirë edhe për nanat, edhe për këtë njerëzit e tjerë, ose qoftë edhe nëse ti e ndron një vend të punës për komoditetin, ose edhe problemet të ndryshme që shoqëria has çdo ditë. Është e vërtet, Dielz, unë në punën time të përditshme, mas pari has në ato persona që e kanë atë stigmen akoma që me shku të psikologu ose të psikiatri ti dukush sikur je çmendur, por në të vërtetë nuk është ajo. Ti me shku me kërku ndihmë profesionale nuk është çmenduri. Kjo është një guxim. Në hapin e parë që ti merr hapin me mendu për veten, aty nis shërimi në fakt. Por ka situata të ndryshme. Edhe një fakt i kohëve të fundit që po më jep më shumë me vullnet me punu këtë pjesën e shëndetit mendor është hapi që ka nis me marr meshkujt. Se më përpara femrat kanë qenë pak më të lirshme dhe kanë kërkuar ndihmë. Ama tani e kanë kthy këtë akullin meshkujt edhe po kërkojnë ndihmë. Unë kom pa shumë postime tuja për këtë aspektin mënyrën se çysh trajtohen edhe meshkujt. Pra, ka meshkujt që edhe nuk çajnë, siç e keni shkruar në një postim. E shohin veten si marrë, si mangësi tyne, nëse ata nuk çajnë diçka të tillë. Është e vërtet Diell se na jena arrit në një kulturë që tanë kohën për shembull i ke thënë mashkullit mbyllogojnë mos fal, mbyllogojnë se shturp është marrë, je mashkull dhe është turp. Jo, edhe meshkujt kanë emocione, edhe duhet me qa mu shprelirshëm edhe me kërkundim. Edhe kjo më ka bo ma shumë me pas një energji pozitive që me punuan këtë fush. Ndërsa ato morën guximin me ardhe me mu këshillu, me kërkundim, është diçka pozitive. Linda, ti përmende edhe anë negative të këtij mënyre se çysh trajtohet shëndeti mendor, cilat janë ato anë që ju i cilësoni si negative? Anë negative Diellza në Kosovë, tani unë po flas për Kosovën se këtu jetoj, është që unë di pri përvojës time personale, ka shumë klinika ose qendra të shëndetit mendor, ose me ta thënë qendra terapeutike, që kanë do më thënë kanë bo ma shumë biznes, se sa një ndihmë profesionale. Mas pari na duhet me nis me shiku se shëndeti mendor, na duhet me adhanë si profesionistë dhe duhet me mu qas edhe ma shumë në mënyrën vullnetare me kontribu. Po unë normal, na nuk diskutojmë që kjo pjesë është edhe punë biznesi, ose ti jetu punu... Po kostot që kanë vë psikolog tashmë janë shumë të larta. Prandaj deshta me cek se unë e di pri përvojës time që ka edhe klinika që i kanë shumë të larta i kanë pagesat. Edhe kjo neve na dëmton si shoqëri, se na e dim jetën e Kosovës dhe e dim se sa munda me përparu dhe sa me pagu.
Dhe thënë që ka raste që nëse ti ki nevojë me shku te një psikolog, thjesht duhesh me siguru një shumë caktuar të mjeteve që ndonjëherë është edhe e pasigurueshme për shkak të kusheve të cilat shumica e njerëzve edhe jetojnë. Është shumë vërtet, unë e di për përvojës time, ka qendra ku një seancë që du t'ishte për një psikolog normal du t'ishte 20 euro, ka një seancë që shkon deri në 50 euro ose një seancë në çift që shkon 70 euro. Në një kohë që ti jeta dëmtu që atë klient, nuk jeta ndimu, sa ndoshta i ka marrë bërç që atë porë për më ardhë deri tek ti. Që përbjen që ja shton edhe një stres tjetër, edhe një stres tjetër, deri te psikologu. Po, absolutisht, se fundit do më thane, është një psikiatër që ndoshta ti marrë veç 30 euro. Na si psikolog, si na prap ma ullë se psikiatri, mi marrë 50 euro. Ti jetu dëmtu drejt për drejt klientin. Sepse na e di me ekonominë, na e di me jetën e Kosovës se si ashtë për momentin. Po kjo në fakt ka fillu dhe ma herët, kjo pjesa e pagesave, edhe kjo më ka shqetësu shumë, me thënë drejtën në gjithë kohës, por është në njërë figurative ma shumë është bëmë në njërë biznesi. është gjënafa, është dhimbshme, është e papranueshme. E vërtet, Linda Vëndërgat, që përkundër krejt këtyre psikologëve të cilët kërkojnë shumë atë majme për trajtimin e çfarë do lloj përballje që ka njerëzit çdo ditë, juve e bëni edhe në punë vullnetare, terapit për persona të cilët kanë nevojë, por që nuk kanë mundësi të paguajnë shumat e caktuara. Faleminderit Diels që e përmende. Unë kam kënaqësinë më të madhe në jetë që unë punoj si bamirëse, do më thanë bamirësi që 4 vjetë, edhe unë kam, nuk e di as vetë, nuk e di numrin se sa në gjithë Kosovën kam ndihmu njerëz që si kanë pas mundësit financiare me pagu. Do më thanë, unë i kam dërgu deri te psikiatri ose deri te psikologu klinik, po pagesën e kam pagu vetë, por gjithsesi ato kanë qenë pagesë që diaspora, shqiptarët Maqedonisë që kanë kontribu, unë veç i kam shpërndau, po për mu ka qak nësia ma madhe që unë t'jem që e pjesë e bamirësisë. Po, ti vetë ke ba disa seanca për njerëz. Po, kam ba. Pse po e mohan faktin, Linda, që u bash kaq modeste, të e ditë rëndësinë që... është knaqësi në fakt, Diels, do më thanë është knaqësi dhe është një motiv shumë i mirë, edhe në fakt kjo ka ndodhë që në femiri, kur jam rritë në një familje që gjithmonë kena ba bamirësi, por kam pas fatën edhe tani që të punoj me këtë profesion, do më thanë profesion humanizëm, por mirë, jam shumë e gëzume, jam shumë e kënaqshme, kam njerëz që më besojnë, kam njerëz që më duan, edhe unë i du normal, se të ndërsa besojnë të konë, normal që edhe unë i du, por është një punë shumë humana, është një punë që është e pazëvendësueshme. Linda, tek njerëzit që juve ju ndihmojnë, që të bëni shërimin në shëndetin mendor, po flasim për njerëzit që ka nevojë, a ka vullnetarë që ndihmojnë edhe për këtë pjesë? Ju cekët dhe disa prej tyre që javin ndihmë edhe nga diaspora. Mirë po, sa është e vështirë me ju kërku njerëzve që ky person është në depresion dhe ka nevojë për mu trajtu, se jetoj me një shoqëri ku shpesh herë edhe paragjykohemi. Është shumë vërtet, Diels jam paragjykuar edhe unë personalisht. Unë për shembull ka pas rast që në rrjetet e mia sociale kam hedhë fotografitë personave me leta aty në personave, i kam hedhë me kërku ndihmë, por ka pas nga ata njerëz që më kanë injoruar dhe në Messenger, domethënë në Facebook, ku më kanë thënë që na se dim ai ku po shkojnë ato pore. Edhe në një kohë që unë ato pore i kam deklaruar dhe ja kam çuar me dëshmi. Nuk është punë dhe që letë, po për mu që unë e du, është e kalushme. është diçka që Zoti ka dashur me ma dërgu dhe unë e kam pranuar me gjithë shef, por është goxha vështirë, ama te pjesa e humanizmit nuk i ke idenë sa shumë ka kosovar edhe shqiptar të Shqipërisë ose shqiptar të Maqedonisë ka shumë që kontribuojnë. Janë shumë të gatshëm, sa herë që kam hedhur në një postim në rrjetet sociale, gjithmonë kanë çat gatshëm. Për Bajram, për Kurban Bajram, domethënë çdo situatë në festat e fundvitit, domethënë kam pas shumë përkrahin e diasporës. Unë kam 2 qendra në Maqedoni, një qendra kam në Kumanov dhe qendra tjetër është në Zvicër, po janë shqiptar të Maqedonisë. Është një investim shumë i mirë dhe goxha investim i madh. Edhe i nevojshëm, edhe jo shumë i pranishëm. Edhe jo shumë i pranishëm, por ka familje në Kosovë akoma Diels që janë shumë, domethënë ekonomikisht janë shumë të dobët. Edhe ato kanë shumë nevojë. Ka familje shumë të mëdha që ndoshta s'kan as bukën me ja siguru fëmijëve.
Po në këtë pjesë unë vullnetarisht pri vetës time se s'pëdu mu bo modeste dhe me tregu, por unë ma shumë i kam ndihmu pjesën e shkalive, do më thanë pjesën e bajramit, ku unë ju kam bli buk, po kjo është një pjesë që kam po pri vetës nuk ka se du me tregu, ama kam rase shumë, do më thanë ma shumë unë jam e fokusume të familje që kanë fëmijë me autizëm, që i kena ndihmu, familje që kanë fëmijë me depresion, që kanë nevojë për ilashe, për gjona materiale, dhe fëmijë që janë në karroca, me aftësi ndryshe. Po, Linda, një punë goxha e madhe, paragjykime tek neve vazhdojnë çdo herë që t'jenë të pranishme. Shumë se kam pas. Rase, edhe në për media, Linda, që shpesh herë njerëzit etiketohen me statuset të ndryshme që as pak nuk përkojnë me ta, se nuk ka ndonjë bazë ligjore që ky person ose ai tjetri e ka bë një vepër të caktuar. Qysh, Linda, me i hek këtë mendësi kosovare që këta njerëz të mos paragjykohen duke ditur edhe pasojat që mund të sjellin tek ata njerëz? Djelëse, do më thanë, si mas solumtimeve, na ina dhe pak popull që, si popull që i na pëlqin këto aventurat të momentit, që për momentin mu gëzu, pastaj ajo pjesë pastaj kalon. Por kam po shumë në rrjetet sociale, zakonisht unë nuk ka si përcjell shumë lajmet, kam po shumë rrjetet sociale, për shembull vrasjet aktuale që kanë ndodhur në Kosovë, ku etiketohen familjarët, në një kohë që na nuk e dim të vërtetën që aty në rasteve. Pa, një prej tyre ishte edhe rasti i dizenjatorit festimi, Sufa, i cili ende nuk dihet në rrethana se çka ka ndodhur me ta, si ka shku deri tek vdekja e tij, kush ka qenë i përfshirë, ndërkaq që nëse vetëm e shkruan emrin e bashkëshortës së tij dalin shumica lajmeve ku etiketojnë ata dhe si vrasës, e fatkeqësisht. Është e vërtetë, i kam po edhe unë, se unë jam tip që më interesojnë ma shumë pjesa komenteve, se si njerëzit e komentojnë dhe si reagojnë. E kam po edhe unë, është diçka e të mërshme, t'jem shumë sinqertë, se një që nuk është profesionisti asaj fusha, është gjëna me etiketu. Në këtë rast zonjën, se unë nuk e njoh, po në këtë rast vishë e kam përcjellë nëpërmjet TikTokut, ama t'i shikojsh komentet janë të tmerrshme. Gjëlloj etiketimi. Jemo vetë që t'jesh pjesë e saj. Ngjarje, që na nuk e dim, atë mundën me fol ekspertat për këtë punë, ekspertat ligjor, doktorat, ato që e kanë marrë përsipër rastin, na nuk e dim asnjë gjë në këtë pjesë. Do të thënë najna ma shumë ta dëmtu çat rast, edhe ma kryesorja që na duhet familjen me ilan që ta përjetojnë çat kohën e zis. Po. Edhe jo në atë në përvedja me i bon qatë fori të madhe, nuk dihet akoma e realiteti. Nuk dihet, na veç na dëgju. Po, Linda, qysh më në ndiku të përshamu të vetë rastin fjallë për cilën po flasin neve? Po mundet me ndiku djelë, sepse ajo nga to, ajo mundet pastaj me kryu angth, depresion, deri në trauma. Ata mundet ndoshta e nesër mundet me dale pa fajshme, po që ato trauma kanë me ndjek ton jetën pas. Edhe kjo është diçka shumë e rëndë, diçka tepër me avut dikuj një diagnozë ose diçka një epitet, kurse ka, na nuk e dim akoma që e ka se ka. Pa, vërtet. Linda, diçka që ka qarkullu në për media që më ka shqetësu jashtëzakonisht shumë duke qenë edhe vetë nanë, rasti i një fëmije i cili ka qenë i praktisur në një deponi të mbeturinave, që zakonisht fatkeqësisht është etiketuar nana si ajo që e ka braktisat fëmijë pa e ditur rrethanat, mënyrën se qysh ka ardhur ai fëmia aty, kush e ka lënë, po gjatë gjithë kohës më pengoj ke jashtëzakonisht shumë mënyra se si u qasëshin që nana e ka braktisë fëmijën, mandej në gjitha rastet, në gjitha lajmet ishte etiketuar vetë nana, pa menduar ndonjëherë që edhe baba ose ndonjë individ tjetër i cili pra nuk dieshin rrethanat se që ka ardhur deri te rasti për cilin po flasim. E vërtet, djelës, unë pak e kam pa informacionin në lajme, dikun, e pash, po kjo ka një histori shumë të madhe pas asaj, sepse na nuk e dim, ndoshta nana ka qenë, tash duhet me kuptue, sa fëmia i pat 9 muaj.
Po. Edhe na tash si profesionist na e dim dhe do të më kuptu që çdo femër, shumë, domethënë diku 80% femrave e kalojnë depresionin, depresionin pas lindjes. Edhe kjo mundet me pas ndiku të nona, depresionin pas lindjes, rrethonat, mbështetja e familjes, ndoshta nuk e dim na, ndoshta nona ka pas ndaj abuzim në gjatë kur ka me shtatzan, ndoshta ajo se dëshiron çat fëmijë. Ose periudha e shtatzanisë. Ose periudha e shtatzanisë që ndryshimi i hormoneve. Domethënë ka shumë faktorë që mundën me ndiku pse ajo e ka braktis. Sikur thon ato se e ka braktis. Po kupton, Pa e ditur asnjëherë nëse nona e ka braktis. Po flasim gjithmonë se nona e ka braktis. Edhe duke shikuar se munal me analizu pse nona e ka braktis, kur na e dim që gjitha gratë përjetojnë depresionin pas lindjes. E plus asaj do të me ditë, a ka qenë dhunume, a ka qenë abuzume, a s'ka pas mbështetjen e familjes, ndoshta është braktisur për burrit. Na nuk e dim. Gjithsesi nuk dihen rastet se qysh ka shkuar gjitha historia, po shqetësuese për mua ka qenë fakti se qysh njerëzit japin etiketime pa e mendu as pak gjendjen emocionale të personit i cili kalon në një fazë depresive ose jo, në një periudhë të saktuar kohore. Është vërtet Djelza, domethënë me myt dikan është pafalshme, vdekja është pafalshme, në atë rast kur ka qenë fëmia, por prapë na si popull duhet më unale me mendu pse ka shku deri aty. Po pa e këtiketu asnjëherë personin. Po, patjetër. Pse ka shku deri aty? Pse ka ndodhur rasti? Ndoshta ja kanë marrë nonës me zor, na nuk e dim, asnjë nuk e dim. Domethënë na mas pari do të munale me mendu për veti që na prind, ai kishim bën na dhe pse kishim bën. Pastaj me gjyku dikan tjetër. Por presim drejtësinë. Pa vërtet, Linda, unë kisha dash me jep një mendim tonë në sa i përket mënyrës se çysh duhet me u qas njerëzve, sidomos ata që kanë peshë publike që janë çdo ditë nëpër media dhe çdo ditë që ballafaqohemi me problematika të ndryshme, po çysh duhet me u qas këtyre problematikave, edhe mënyrës se etiketimin. Djelë tani ti e vetë gazetare, ti e dinë se si funksionojnë mediat, në përgjithësi, po dhe në Kosovë, ka shumë media që e kanë bën dhe pjesë biznesi, domethënë që ato klikime, ato domethënë veç atë titullin që e shkruajnë aty në lidhje me nanën ose me babën apo diun, ato e bëjnë më shumë për me tërheq vëmendje, se tash na e dim, ta e kuptojmë. Por ajo duhet më ndalë së zhnafti, pas ti, okej, ti e të fitu për vete si media, po ti e të dëmtu shumë njerëz pastaj. Edhe kjo do të mundal njeriu me mendu, edhe mja lan drejtësisë në dorë, mja lan drejtësisë. Nuk kena na drejt, kush jena na me paragjyku jetën as dikujt tjetër. As kërkujt nuk kena drejt na me paragjyku. Paragjykimet, aty kush ban paragjykime? Qaj që është i mangut për vete, domethënë ka mangësitë e vetja edhe paragjykon tek tjerë. Mirë po, sa shumë dëmtojnë personat të cilët janë prekur këto paragjykime që njerëzit i japin pa i mendu ndoshta edhe dy herë. Po, se shumë Djelë ka shumë raste të tilla, edhe mundet me pas hala dhe raste që nuk publikohen. Po ama ti mas parë, jo ti për shembull, po përgjithësi media. Po flasim në mënyrë të përgjithshme. Duhet munal me shiku kush problemi. Kush problemi? A ka nevojë për ndihmë? A duhet më qas? A ka nevojë për ndihmë mbështetje psikologjike? Emocionale, a ka nevojë për ndihmë ekonomike, na nuk e dim pse ndodhin këto rrethana, por duhet munal edhe me shik pak më serioz, me fol pak me logjik, jo vetëm me emocione. Se këto paragjykimet nganjëherë ndodhin për shkak të emocioneve të pakontrolluara. Elina, për fund kisha dashur me ditë një mendim tuaj sa i përket shëndetit mendor dhe një thirrje tonë njerëzve që duhet me u trajtu për këto tema që janë mjaft të rëndësishme dhe që gjithsesi nuk duhet neglizhuar, edhe duhet me pas as pak turp. Djelza, na e thamë dhe në fillim, shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm. Pa shëndet mendor është një fjalë e urtë, pa shëndet mendor nuk ka shëndet fizik. Edhe kjo është shumë rëndësi. Edhe këtë pjesën tjetër i kisha bën një thirrje edhe lutje çdo njeri që ka nevojë që mu trajtu edhe me shku te psikologu ose te psikiatri, nuk është turp. Ti ke guxim pse shkon, nuk është turp, as nuk është diçka që nuk e ka bën dikush tjetër. Edhe edhe diçka tjetër mas jemi në misionin tuaj, faleminderit për hapësirën, por unë kisha thënë kushdo që nuk ka mundësi mu trajtu, mundet me më kontaktu privat.
edhe kisha ofru seanca falë se në fundit njerëz jemi human edhe kena nevojë dikush për ndihmë, dikush për trajtimet të duhura. Po. Ina, faleminderit shumë që erdhe në Infode dhe na fole për këto tema që janë shumë të rëndësishme dhe shumë jetike dhe që s'duhet mu neglizhu as pak nga shoqëria jonë dhe do të trajtuar çdo ditë aq më pak në një kohë ku gjithçka po shkon shumë shpejt, gjitha këto problematika po grumbullohen, mandej edhe ndikojnë jashtëzakonisht shumë të njerëzit. shumë. Faleminderit diellës për juve, faleminderit shumë për hapësirën. E neve të ndëruar shikues do kthehemi përsëri në studio për të folur edhe për fruthin i cili është përhapur jashtëzakonisht shumë në vendin tonë, ashtu siç ka bërë thirrje IPSH-ja.